tebi? Po qysh jeni bre? Mirë valla. Mirë valla. A, ti ti shkam ke telefozu javën e kalume. Haha, mora vesh, ti shko shkore. Ta më qa ki qa dhona. Po qy me shkam bonë, se ke di qa data o njës për të dynën të uri. Kuku, e, haha, po ty be di se qka i nësë. A, më që vajtë këtë këtë. E, ola e që loj. Po, be, kako gjak e njësë më më këfilë. Po, normal, pësë qka po ta që i malu në ty. E, më sërëm për palide, sot o fest. Mire, ka u vezi. Edhe sot, këm për ati diçka për juve. A mërë të vetë me isena, vish me zidë atë folja unë. Obe, mërë a vesh, unë e po Behari se di. Se Behari se di, këtë që ka tha amë, se i kuptova. E, brava, e që ku ti meri ato për më knasë, më që. Ato, a? Po, ato meri, a ti u vesh, që vare për më tonë. Po, anë za është mirë, bre? Po, ola mirë, super, e ki bo këtu, më vesh edhe Behari, ku më kanë vjen, i vjen edhe ato, dhe kena më knasë. Vala, kena më knasë. Jo bre, i prungë në ato. Bravo! Ej, sa mërë të oti? A të dhe lotë, që të i knatëm. Jo mërë këtë? A dhe pëse shumë një, të kam rejtë. Shahira, të oti! O, fajt, minua që o fiti ri. O, e kam ditë që së mirë ki djallë. Aksion! O, e kam ditë dhe se së ki... Ja, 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 hajde. O, e kam... O, jo bre. A më jo, kam e, këtu, masë, hajde. Jo bre. Fa më këshirë mu. Mërë, të përme, përme. Shka më mërë të oti? Në, oj, oj. Anë, shkëm pra paskeq. Se, du. Onë, zë, është mirë, bre? Njerë.